726 institucioneve të arsimit, qerë dhe kopshte shkolla, u jalën detyra nga inspektorati shëndetësor për plotësimin e kushteve higjienosanitare për nisjen e vitit të ri shkollor. Janë kryer 1223 inspektime në nivel kombëtar dhe nga problematikat e konstatuara janë mungesa e dokumentacionit higjienosanitar, prania e lagështirës, amortizimi i bazës materiale. 1223 inspektime në gjitha këto objekte, do të kemi parasysh që janë jo vetëm objekte të sistemi publik, por edhe ati jo publik, ku nga inspektimet e kryera, ne kemi lënë detyra rreth 726 rekomandime në gjitha këto. Detyrat e lëna nga rekomandimet e lëna nga anajon kanë patur me eliminimin e lagështirës, me plotësimin e hapësirave me dritë, eliminimin e defekteve në përdyer dritare, tavolina, karrike, po në nyjet sanitare të këtyre objekteve. Kreu Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor Eltar Deda tha se 61 bashkit janë informuar në lidhje me problematikat e konstatuara në institucionet e arsimit, ndërkohë që java e fundit para nisjes së vitit të ri shkollor do të shërbejë si riinspektim për të parë plotësimin e kushteve. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor deri ditën që do hapet, do fillojë viti i ri shkollor, vazhdon që të jetë në riinspektim të këtyre për të parë realizimin e këtyre detyrave. Dua të theksoj që me kryerjen e inspektimit ne kemi dërguar informacionin të 61 kryetarëve të bashkive, kemi parë një vëmendje ndaj këtyre detyrave që kemi lënë ne si Inspektorat Shtetëror Shëndetësor. Gjithashtu në mjaft raste janë konstatuar probleme me furnizimin me ujë të pishëm. Në anën tjetër, Ministri i Arsimit, Agjencia Kombëtare e Ushqimit ka nisur kontrollet në subjektet që ushtrojnë aktivitetin pranë shkollave. Ministra Nikolla ishte pranishme gjatë inspektimit në Lezhë. Po përfundojnë inspektimin e parë të gjithë standardeve për sigurinë ushqimore të bizneseve që operojnë rrotull shkollave. Bizneseve u është kërkuar respektimi kushteve sipas rregullave në fuqi dhe të tregtojnë me kujdes maksimal produktet pasi bëhet fjalë për shëndetin dhe jetën e fëmijëve.